55 vjeqari K. Todorovski nga Kumanova është gjetur i vdekur me plumb në kokë në koridorin e një ndërtese në bulevardin Revolucioni e torit. Nga prokuroria themelore e Kumanovas, ende nuk bëjnë të ditur nëse bëhet fjalë për vrasje apo vetë vrasje, por konfirmojnë se personi i vdekur është gjetur para derës hyrse të banesës së kryetarit të Kumanovas Zoran Damjanovski. Pas ekspertizës rreth 2 orë, trupi i pajeti K. Todorovskit, është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Në vendin e ngjarjes janë mbledhur të gjitha gjësendet që mund të shërbejnë në hetimin e Matejm të rastit, si dhe revolja të cilën i ngjeri e mbante në dorën e tij të djathtë. Për momentin nuk është paraqitur asnjë dëshmitar që do ta ketë parë rastin, por pos një banori të ndërtesës i cili ka kaluar aty dhe e ka varritur trupin e pajet. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e sotëm më rreth orës 7:30 minuta.